Përshëndetje të gjithëve, këtë video do të mundohem t'ju shpjegoj diçka shumë e rëndësishme sa përket keywords, si me gjetë keywords të mirë, domethënë kur ti ngarkon një video në YouTube. Është shumë e rëndësishme domethënë që titulli, description, që është poshtë videos, po ashtu edhe tags apo keyword të jenë shumë të ngjashme njëra me tjetrën, domethënë që një video të rankohet shumë lart. Po ashtu, disa gabojnë që në video description, domethënë nuk fusin informacione të mjaftueshme. Për shembull, unë kam ngarkuar tani vetëm sa ngarkuar këtë video. Në shqip është pak më e vështirë se sa në gjuhën angleze, sepse nëse shkruaj në shqip sa përket video editor, domethënë jo shumë persona janë të interesuar shqiptar sa përket software të ndryshme. Ka prej disa prej tyre, po jo edhe aq. Prandaj më duhet me përdor një keyword që edhe persona tjetër që nuk dinë sa përket këtij software të shiqojnë videon dhe të jenë të interesuar domethënë sa përket këtij software. Tani titulli duhet të jetë goxha atraktiv, në këtë rast po kam përshkruar domethënë se si të instalohet një software që përdoret për editimin e videove. Pasi që kam bërë instalimin, kam përdorur edhe një file patch që e transferon domethënë këtë software prej 30 ditëshve në një software që mund ta përdorësh për gjithmonë. Kështu kam shpjeguar domethënë në tërësi, por tani do të shpjegoj edhe ku i marr edhe keywords. Mos habeni që disa keywords që përdorin gjuhën shqipe i përdori qëllimet e mia janë që ti tërheq domethënë persona që janë shqiptar, jam interesuar domethënë që persona që janë shqiptar për shkak që videot e mia janë në gjuhën shqipe. Nëse shkruaj në keyword sa përket gjuhën angleze, çka kam përdorur vetëm disa nga ato, atëherë persona domethënë do të më vijnë të ndryshëm, kur nuk e kuptojnë gjuhën, mundet edhe shumë herë t'ja bëj dislike videos. Qëllimi vetëm është sepse nuk e kuptojnë, edhe pse shkrimi është në gjuhën shqipe dhe diçka që nuk e kupton domosdoshmë nuk ka nevojë ata të klikojnë. Por shpesh herë video jote rekomandohet nga YouTube, e për shkak që rekomandohet nga YouTube, atëherë mund të shfaqet edhe një personi ta zom në Indi apo në Pakistan apo në vend tjetër. Kur aty në shfaqet intereson për shkak fotografia mundet me qenë tërhese. Unë kam krijuar një fotografi dhe do ta uploadoj këtë fotografi që të jetë sa më tërhese. Do ta bëj në këtë mënyrë. Edhe kam bërë save domethënë në kategorinë që unë dëshiroj. Mundesh me krijuar disa kategori them ashtu, edhe videon e fut në atë kategori që ti pleson ato dëshirat tuaja. Tani kam vu titullin, do ta vëj edhe një përshkrim. Këtë rast do e përdori domosdoshmë gjuhën shqipe me një përkthim nga software, sepse them vërtet në ta shkruaj të tërën atëherë merr shumë kohë, prandaj vetëm do e përdori domosdoshmë në mënyrë automatike programin nga Google që është Google Translate. Okej, në këtë rast do shkoj edhe do më shtuaj këtë tekstin domethënë këtu. Pra i kam bërë këtij software një përshkrim dhe është shumë e rëndësishme që ky titulli të shtohet në description. Në këtë mënyrë. Okej. Titulli një të shtohet në description edhe pastaj është përshkrimi domethënë i programit edhe janë disa linket mia. Këtë rast videoja është shumë e gatshme për publikim edhe do ta publikoj. Okej. Nëse keni videot në gjuhë tjetër, atëherë ju preferoj në Google AdWords. Keyword Tool. Kjo është një program që mundesh me kërku për keyword edhe i shef. Shumë persona gabimin e dytë që bojnë domethënë shkruajnë për keyword që njihen që janë më të famshme. Për ato keyword shumë kanale domethënë që edhe shumë video që ngarkohen ditore në YouTube, atëherë ti domethënë je konkurrent ndaj shumë personave të tjerë. Për të qenë video tuaja duhet të jenë të rankuar shumë domethënë në YouTube, në Google e në motore tjera kërkues, që video jote të jetë sa më lart domethënë ti mundesh me përdorur atë keyword që është shumë e madhe. Për disa që nuk e kuptojnë se çfarë po flas, atëherë shkojmë në Google AdWords, kjo është ajo, edhe përdorim tool. Pastaj do ta përdorim këtë keyword planner që është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme. Edhe shkojmë e klikojmë në find new keyword. Këtë mund ta krijoni ju, është falas,
Google AdWords të sfoles, kur kyçeni, do të thonë atëherë mundi me kërkuar. Ta zonë po kërkojmë një për Wondershare editor. Edhe shtypëm ender këtë rast. Ok, presim pak. Vërtet do e largoj kër, do e bëj vetëm share editor. Ok, veshëm në këtë mënyrë edhe get results, se dëshirojmë të morrim domethënë sa vërtet. Siç e shihni domethënë, këtu keni ato, nëse klikojmë atëherë shihni që low competition edhe kemi high competition. Këtu high competition këtu janë domethënë ato të cilat ju është jashtëzakonisht shumë e vështirë që të rankoheni në to, ndërsa low competition është më kollajshëm domethënë që të rankohet video juaj. Prandaj duhet përdor ato keyword. Tani kemi edhe high competition, këtu janë ato domethënë keyword, siç e shihni këtu, edhe tregon që nëse përdor ti për shembull këtë fjali Wondershare Movie Maker, atëherë video jote mund të rankohet sipas rodhës domethënë të videove tjera që janë ngarkuar në YouTube. Ta zonë nëse një kanal ka arrit jashtëzakonisht shumë subscriber edhe shikueshmëri të madhe, atëherë videot e atij personi do të renditen nga të parat, persona të tjerë më poshtë e kështu me radhë, ndërsa nëse kanali juaj, domethënë YouTube është nuk ka shikueshmëri shumë të madhe, atëherë ja vlen mos përdorin këtu keyword, po të përdorin keyword tjera që janë low keyword, në këtë rast janë këtu low keyword. Edhe tregon domethënë se sa persona gjatë muajit kërkojnë për këtu. Përdor këtu keyword, mundesh edhe me shkarku këtu domethënë gjitha, e selekton edhe shkarkon. Pas shkarkimit atëherë përdor vetëm këtë fjali, vije tek YouTube edhe kur jemi te editor, atëherë përdor këtu tags këtu në këtë mënyrë, edhe kjo vetë domethënë mundet më gjetë shumë më shpejt. Pasi që ti e vren që video jote ka dalë një prej më të parat, këtë mund ta bësh ama duke kërkuar vetëm kopjon këtë titullin Wondershare editor, kalon domethënë këtu paste, kërkon YouTube edhe shiqon video jote apo shfaqjet e para apo të cila është në renditje. Nëse shfaqjet e para ose dyta, atëherë për të marrë ti shikueshmëri më shumë, e ja tek video editue dhe fut këtu keyword që janë më të mëdha. Këtë rast po flas për high keywords, për shembull Wonder Movie Maker, where to buy Filmora, etc. domethënë ti mush mi fut këtu edhe atëherë trafik ki jashtëzakonisht shumë të madh. Siç e shihni këtu, kjo video editor, vetëm kjo fjalia video editor ka jashtëzakonisht shumë në muaj bëhen kërkime për këtë keyword 6.120.000 persona apo kërkime bëhen në muaj vetëm për këtë keyword. Por kjo keyword është jashtëzakonisht e zonë ai personi që ka videon e parë të rankuar në YouTube. Me këtë keyword ai merr jashtëzakonisht shumë views, mos them i merr gjitha 6 milion, fakten i merr domethënë prej 2 deri në 3 për shkak që video e tyre është e para. Edhe domethënë njerëzit janë aksesojnë saqë nëse diçka shfaqet e para nuk shkojnë në procesin 2 nëse ajo video i plotson gjitha kërkesat e tyre. Për shembull, nëse diçka që unë kërkoj, më pëlqej, unë kërkoj atë, edhe shfaqjet e para, kam shiquar videon e parë, i kam plotsuar gjitha nevojat që unë kam mendu për shembull, atëherë unë nuk shkoj të shiqoj videon e dytë se më duket një proces që i përsëritën. Prandaj videot që janë të rankuar në rendin e parë të YouTube-s kur kërkohet për një fjali, ato video kanë shikueshmëri jashtëzakonisht shumë të madhe. E ja vlen nëse vetëm një video kalon ato ja vlen shumë sepse mund të fitoni para shumë të mëdha. Po persona që thonë se ok YouTube paguam vetëm disa cent edhe nuk ja vlen ndoshta të punosh për ato, por harrojnë se YouTube domethënë trafikun e merr vet. Nuk ki nevojë ti me gjeneru trafikun, ti ki nevojë më shumë vetëm ta dish ngarkimin e videove, ta uploadosh me rregull, të krijosh një kanal, një brand kanal, në channel domethënë YouTube, të futesh gjitha ato tags, description, titull atraktiv, fotografi apo thumbnail atraktive, gjitha këtu kur ti bën atëherë
ai channel do thot do të shkoj shumë lart, ku edhe gjithë ata vizitorë që YouTube merr nga surse ndryshme, duke përfshi këtu motorët kërkues, social network, të mon networket që janë këtu social, forume ndryshme e shumë tjera domethënë që YouTube është jashtëzakonisht shumë e shpëndon. Atëhere një pjesë asoj trafikut me ato keyword që ata përdoren vinë drejt për drejt në videot tuaja. Sot për sot, nëse keni mujt me vrejt jo, leximet domethënë janë shumë të pakta, sepse nëse fut informacionet ti ta zom edhe fut reklama në një website të ndryshëm me Adsense apo çfarë do tjerë qofshin, ti duhet patjetër të dërgosh trafik në atë website, ndryshe ai website është i vdekur. Ndërsa në YouTube nuk është kjo. Në YouTube shumë raste domethënë nëse ti e kryen punën tënde domethënë në mënyrën e rregull si duhet, atëherë ti mund të kesh domethënë ai kanal shkon lart e me lart edhe vizitorët vijnë drejt për drejt nga YouTube pa pas nevojë ti tërheqësh ata vizitorë tek kanali juaj. Kjo është domethënë procedurë shumë e lehtë, shumë e mirë, ja vlen 100 herë domethënë të shpenzohet kohë mbas YouTube channels. Kam provuar shumë herë, ka edhe pyetje tjera domethënë se sa përket kanali im domethënë nuk bëhet monetize sepse si kam arrit numrin e caktuar, numrin e subscribe gjithë ato arrihen, por arrihen me një punë disa mujore, pastaj e shef domethënë rezultatin pas një kohë e shef rezultatin që ti ke kry. Por ajo punë do të monitorohet, do të shiqohet mirë të përgatitet. Spori shembull kur krijohet një kanal, nuk krijohet një kanal vetëm thot, ok, do të fitoj diçka para. Por duhet ti mendosh ta bësh një plan për kanalin tuaj që ai të ketë sukses. Për shembull, plani një është duhet t'i kërkosh për keyword. Cilat keyword personat kërkojnë më shumë që pëlqejnë diçka më shumë. Sot më shumë të pëlqen diçka që është entertainment, diçka që është që pëlqen, qofshin ato për të lozur për fëmijë, për të rritur, diçka tjetër, domethënë diçka e kënaqshme që i kënaq personat edhe nuk përton domethënë që ta shiqoj videon 1-2 herë apo edhe më tepër. Pasi që e ke gjetë keywordet gjitha, atëherë krijon channel. Channelin shkon në about you, about me, edhe fut informacione sa përket channellit tuaj, sepse channelli do të rankohet, do të renditet në motorët kërkues në bazë informacionit që ti ke jep Google se channelli im ka këtë përmbajtje ose atë përmbajtje. Në atë mënyrë domethënë ti channellit motorëve kërkues u tregon se channelli juaj për çfarë përmbajtje që të renditet domethënë me atë keyword. Pastaj si thash edhe më tepër, do t'i kushtohet jashtëzakonisht shumë kur uploadohet videoja. Nuk është vetëm uploadim, edhe ka persona të tjerë domethënë që nuk i fusin asnjë tag, asgjë, edhe presin domethënë që ajo video të ecë përpara, nuk ecë përpara. Metoda tjetër është kur ti në anglisht i thonë give up. Kur ti me të vërtet i hub gjitha shpresat edhe nuk punon më, nuk i intereson edhe bën disa muaj edhe nuk ja ngarkuaj ndonjë video. YouTube monitoron edhe shiqon cili channel domethënë bën ngarkime jo të shumta jashtë mosës, ta te kalon atë mosën, por të bën ngarkime kohë pas kohe që i mbon ata subscriber domethënë që të kthehen prapë në channel. Në atë mënyrë domethënë fillon ajo të rankon atë channel sepse e din që ai channel do të bën update apo do të fus video tjera të reja kohë pas kohe me një biles është e rëndësishme ta zom nëse keni një ditë të shtunë pushim, atëherë të marrohet të krijohet një video dhe të uploadohet ai video në YouTube. Në atë mënyrë prap them softverat të Google-s monitorojnë këtu channels, monitorojnë uploadimet e videove, çfarë video ngarkon, çfarë keyword përdoret, gjitha tjera, edhe domethënë rankon videon tuaj në qoftë ai YouTube, qoftë edhe siç e përmenda më parë domon motor kërkues. Mendoj kam shpjeguar sa përket edhe keyword, sa përket edhe informacionit se si uploadohet një video edhe bën gjitha ndryshimet. Është shumë e rëndësishme të jepet video një screenshot. Unë nuk e kam edituar, kam edhe një software tjetër që do ta instaloj me vonë, ku edhe mundem me edituar domethënë këto thumbnail, ta bëj edhe më atraktive duke fut tekst e gjitha tjerat. Për momentin për këtë video po e la kështu, por video tjera do të mundum edhe t'i bëj më domethënë më atraktive. Ky është procesi domosdoshmë se shkon edhe me keyword kur ta uploadojmë video në YouTube.
Ju uroj shumë suksese. Faleminderit për vizitën tuaj. Lutem mund ta bëni edhe subscribe sepse do ngarkoj edhe video tjera me informacione tjera që do ndihmoj, besoj që do ndihmoj domosdoshmë gjithë ju. Faleminderit.